Bismillah, sot kam pjek speca, ku du mi përgjit, speca gjeksa, edhe qes mi me stari vajin. Qesin vajin. Qesim kripën. Qesim vezë, ti vezë. Speca pa gjek, edhe gjeksa, kamarak, dhe me vez i kjekim. Speca me vez, na knaqe, na bufqe mirë. Dreka është gati, na bufqe mirë. Kam përgjitë kratë pulës edhe kofsha, bukë, ambulzin, kajmaqin, bostan, speca me vez, kam pjek i kam qerue, na boft mirë, dreka na boft mirë. Që është i vera me pak birbëri, me hangër, speca vera është, na knaqin, speca me vez, na boft mirë. Dreka gati është, na poftë mirë.